Pasi depozitua në tryezën e këshillit politik propozimin për 100% lista të hapura, përfaqësuesit e opozitës i treguan shqiptarve një model të fletës së votimit, ku zgjedhësit mund të votojnë kandidatin e tyre të preferuar, pa e prishur formulën aktuale të koalicioneve. Ajo që përpiqet të projektojë në mendin e shqiptarve, Edi Rama, është që fletë e votimit do të jetë një libër i cili do të bëjtë pa mundur për zgjedhësin që të përzgjedhë. Ndërkohë është fare vërtet kjo. Një model fletë votimi, si do të ishte? Si do të ishte diçka e tillë? Pra do të kishim listën e partive këtu dhe një pjesë me numra që do i korespondonte numrit të kandidatit në listën emrore që ka partia të publikuar. Është detyrim sot lista e kandidatëve të çdo partie, edhe të koalicionit, të publikohet. Kështu që zgjedhësi, duke përzgjedh partinë, më pas përzgjedh me numër edhe kandidatin që ka vendosur të votojë. Sekretari i Përgjithshëm i Demokratëve Gazmend Bardhi paralajmëroi shumicën të mos shkojë drejt ndryshimeve të njëanshme të kushtetutës. Ai që po ndërmerr aktin e njëanshëm do duhet të ketë qartë që po bën një atentat, një puç kundër demokracisë. Nuk mundet që me një veprim të njëanshëm, për një kalkulim politik të momentit, të hedhësh në erë kushtetutën e vendit tënd, të hedhësh në erë parimet e paqes sociale dhe të hedhësh në erë demokracinë e vendit. Sipas demokratëve, pas propozimit të opozitës për hapjen e listave, doli qartë qëllimi kryesor i Edi Ramës për heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Petrit Vasili kujtoi shumicës marrëveshjen politike të 14 janarit dhe ftoi të reflektoi pa shkuar drejt vendimarrjeve të njëanshme. U përpoqi të lidhin dy çështje pa asnjë lidhje me njëra tjetrën. Preferenca që brenda një partie politike të zgjedhësh dhe kandidatin, që cila është një normalitet politik dhe s'ka asgjë të jashtëzakonshme, me organizimin politik me koalicionet. Cili qytetar u shpreh për koalicionet? Cili qytetar u shqetësua për koalicionet? Cili qytetari gjeti veten keq nga koalicionet? Askush. Kishte një sensibilitet për listat hapura. Këtë sensibiliteti ju përgjigjim me zgjidhjen e plot, jo me pazar. Dje afruam zgjidhjen e plot. Qytetarët, o u jepet mundësi të zgjedhin, fitusit, o nuk u jepet kjo mundësi. Pjesë e farsës që humsit u lien qytetarëve, e fitusit i mbajnë kryetarët e partive, kjo nuk është qëndrimi i opozitës. Pas propozimit për hapjen e plotë të listave të kandidatëve për deputet, përfaqësuesit e opozitës deklarojnë se janë në pritje të një përgjigje nga shumica për ofertën e re politike.